Vendosja e këtyre dy skulpturave përballë njëra tjetrës përkujtojnë jo vetëm atë që ndodhi 30 vjet më parë, por janë simboli vazhdimësisë, dialogut kulturor, marrëdhënieve të shkëlqyera midis dy shteteve tona që lagen nga i njëjti det, deti Adriatik, i cili nuk na ndan por na bashkon gjithmonë më tepër. Në këtë moment dua vetë se t'ju them faleminderit të gjithë atyre italianëve, njerëzve të thjeshtë që hapën dyert për të panjohurit, duke treguar shpirtin e zemërgjërsisë, solidaritetin e popullit italian dhe të institucioneve të tyre. Questa è la storia di un viaggio che riguarda tutte e tutti noi, che riguarda tutto il paese e tutta l'Europa, non riguarda solo gli albanesi o solo i baresi. Questa storia ci rappresenta tutti e continua a farlo nel tempo attraverso la politica e le politiche culturali di una città che decide di trasferire questa eredità e questo patrimonio alle future generazioni. Con questa scultura ho voluto invece ringraziare il popolo albanese che ha scelto noi, che ha scelto l'Italia per realizzare il suo sogno di libertà. Pikërisht 30 vite më parë isha edhe un present në portin e Durrësit, i pushtuar nga një gjendje surrealiste ndërmjet euforisë, frikës, shpresës, pasigurisë, panjohurës. Pavarësisht se ikja ime ishte ndryshe, ishte pak më vonë, po prapë ëndrat ishin absolutisht njëjta. Ky moment, ky monument sot nderon një herë gjithë protagonistët e kësaj ngjarje të madhe. Por mendoj se veç dy monumenteve, një në Durrës, një në Bari, duhet të jetë një tretë, një monument në fund të detit. Po po, në fund të detit. Aty ka shumë ëndra të mbytura që duhet nderuar. Ndoshta një herë në vit, në këtë datë, duhet të hedhë një spiras me një kuror për të thënë atij kori engjësh se ne nuk ju harrojmë. Që gjë na nderon. Do nderon të Shqipërinë, do nderon të gjithë. Ashtu si që nderojnë Shqipërinë mija e mija të tjerë që punojnë në Itali, punojnë heshtje, pa zhurmë, pa bujë, duke ullur kokën e duke punuar nga mëngjesit dhe i mbrëmje, qoftë në një teatr, qoftë në një fabrik, apo në një furë buke. Jam i bindur se shumica e shqiptarëve kanë diçka nga sindroma e Skënderbeut, të mbrojnë kështjellën nga jashtë. Pra, nderim pa fund për të gjithë njerëzit që ndoqën ëndrrën, që besuan te ëndra dhe që e mbrojtën ëndrrën.